Ministri i Arsimit dhe Shkencës Spiro Ristovski në intervistën e sotme për Mion thotë se pyetjet të cilat do të jenë në testimin ekstern të maturanteve më 22 dhe 24 janar deri te Ministri i Arsimit dhe Shkencës për gjysmë më muaji kanë arritur 720 komente prej të cilave shumica në 2 ditët e fundit. Ministria ka pranuar vërejtjet për 151 pyetje dhe ato janë korrigjuar. Ministria krijoi sistem në të cilin për maturantët vitin e tret apo të katërt përfundimtar të shkollimit të mesëm për të gjitha lëndët nga të gjitha llojet e arsimit, gjimnaz, profesional dhe artistik, ndërsa ata si edhe të gjithë qytetarët e interesuar patën mundësi të komentojnë dhe të paraqesin probleme eventuale në sistem ose pyetje të gabuara ose të palogjikshme. Nga 720 komente të arritura, 360 kanë qenë vërejtje për pyetje konkrete, 360 komente të përgjithshme.